është diskutuar shumë opsioni i zgjidhjes në gjykat. A ka një opsion të tillë për ta zgjidhur në gjykat? Janë dorëzuar si nga zoti Bardhi, po edhe nga mbështetësit e zotit Berisha dy statutet përkatëse, po themi i verës, i korrikut të 2000 e këtij viti 2021-shit, por edhe ai i 11 dhjetorit. A është ky një moment, sepse ju jeni jurist dhe ndoshta duke ju kërkuar dhe të zhvisheni nga ana politike e gjës, regjistrimi i statutit në gjykat, a është një moment që e zgjidh? Ja. Janë dy gjyqtarë gjithsesi që duhet ta bëjnë. Çfarë bëhet praktikisht? Sipas ligjit, ajo siç vendos, në fakt janë vendimet të cilat merren në rrugë zyrtare dhe në rrugë procedurale. Po e kthejmë diskutimin tuaj të parë që para dy vula. Po, dy vula, dy sigla. Ka vetëm një vulë dhe ka vetëm një sigël. Nuk ka dy, nuk ka tre, nuk ka katër. Ka vetëm një vulë, si ka vetëm e verifikon ka vetëm një autoritet, ka vetëm një autoritet i cili jep autorizimin, me që mëftoni të bëjë një diskutim procedural, që jep autorizimin për ndryshimet eventuale në statutin e Partisë Demokratike dhe është sekretari i përgjithshëm i partisë. Çdo kërkesë për të bërë ndryshime në statut, në organigramën e partisë e më radh, autorizohet nga funksionari i Partisë Demokratike që quhet sekretari i përgjithshëm. Pyetja e vetme që kam unë është kjo. Mund të ketë kërkesa pa fund, mund shkoj edhe unë, mbaroj intervistën me ju, nesër shkoj edhe bëj dhe unë ca kërkesa. Gjëja e parë që duhet të shohë gjykata, ligji, jo gjykata, ligji është, a kanë ato në fund të nënshkruar, i autorizuar prej zotit Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm? Nëse jo, pastaj këto janë kërkesa që mund t'i bëjë kushdo i cili bie rastësisht rruga nga gjykata. Kështu që në aspektin ligjor është kjo. Nëse ata kanë dorëzuar siç pretendojnë firmat, emrat, funksionet e delegatëve dhe është bërë një shumicë e caktuar, si e bën një verifikim gjyqtari? Sepse sipas statutit një shumicë e caktuar thret kuvendin kombëtar, kuvendin kombëtar merr vendimet e caktuara. Atëherë, po i rikthehemi edhe një herë asaj se çfarë ndodhi në 11 nëntor aty. 10 nëntor. Po, atëherë. Për këdo që se kanë ndjekur, s'ka qenë kaq i vëmendshëm, ka pasur jo pak, por ka pasur 7 vendimarrje të pretenduara, U ndryshua statuti, u shkarkua kryesia, u shkarkua Këshilli Kombëtar, në kuptimin që u vendos që ky Këshill Kombëtar nuk do të bënte asnjë lloj. U shkarkuan kryetarët e degëve sepse u ngritën ca grupe të tjera të cilët do të merrin iniciativën për të ri themeluar Partinë Demokratike e me radhë. E fundit fare ishte pasaj shkarkimi që u bë zotit Basha, i cili u bë me kuti, pretendimi është ky në fakt. Pavarësisht se në media u pa që s'po e them. Ishte një vendim që e çuan në referendumin e 18. Jo. Jo, ishte tjetër gjë që po thosha. I ke parasysh skenat në media, domethënë fletët që nga regjia e vetë kuvendit. Fakti është ai, syt nuk ta gënjejnë. Pra, në këto vendime të mbarshme ku ndryshohet statuti dhe praktikisht shkrihet e gjithë partia, sepse u shkri gjithë partia. Si matet? Shumica? Ka një komision në themelimi të Partisë Demokratike që thotë këto që thon 5 veta, që thon 5 veta, që thon 5 veta. E më qrallafi më kujtove këta 5 veta sipas statutit ende të pandryshuar, sepse ata ulën aty apo jo. 5 veta ende nuk ishte ndodhur ndryshimi i statutit, do duhet të ishin aty me autorizim. Me autorizim, ajo një minut. Kuvendi ta jep pasi ti ndryshon statutin, po pa ndryshuar statutin, akti i parë, ky grup nismëtar, i cili ka përdorur fatkeqësisht më vjen keq, ka përdorur pikërisht vula dhe firma të falsifikuara, e për cilët ka të një kalzim. Keq më vjen domethënë që ndodh. A është ky kalzim që mund ta zgjidh se kisha edhe një pyetje pasuese për këtë? Po. Pra po thosha këtë gjë. Si do të verifikohen këto firma thjesht me sy? Thjesht me pamje vizive? E pra ja që këtu bën gjyqtari tani shpall mos kompetencën në këtë rast? Gjyqtari në këtë rast, tani kjo është situatë që më thuash mua të bëj gjyqtari, nga bëj gjyqtarin 21 vite më parë, domethënë, fund të isha gjatë. Ajo që sipas ligjit dhe kam bërë në atë kohë, kur vijnë kërkesa sipas kodit të procedurës civile, kur vijnë kërkesa të cilat vijnë nga duar të paautorizuara, ato refuzohen një. Dhe jo vetëm kaq, por se edhe gjobitet personi i cili bën kërkesë abuzive, kështu janë termat ligjor në fakt.